Говорит Москва. Говорит Москва. Mirëmbrëma. Qeveria dhe opozita këto ditë po shkëmbejnë sharjet ndërsjellta për çështjen e rinegocimit të marrëveshjes kufirit detar me Greqinë. Dihet që ka qenë Sali Berisha, kur ka qenë në pushtet, ka bërë marrëveshjen vitin 2009, duke patur si ministër të jashtëm nënshkrues Lulzim Bashën. Tani opozita asaj kohe, pra qeveria e sotme, e çoi çështjen në Gjykatën Kushtetuese duke arritur anullimin e marrëveshjes, shfuqizimin e saj. Sot opozita asaj kohe e ribëri marrëveshjen me Greqinë dhe në vend të Sali Berishës është Edi Rama, në vend të Lulzim Bashës ministri i jashtëm është Ditmir Bushati, në vend të Karamanlisit është Siprasi si kryeministër në Greqi, në vend të Dora Bakojanis si ministre e jashtme është Kotzias. Pra ka ndryshuar vetëm aktorët. Skena është e njëjta, skenari po është i njëjti. Lind pyetja, është bërë më keq apo më mirë? Pikë së pari duhet të thënë, këtu kemi atë çka humb Shqipëria nga marrëveshja. Do me thënë, këtu kemi marrëveshjen siç e bëri Sali Berisha, vitin 2009. Pikë së pari këtu duhet të thënë që si Sali Berisha, si Edi Rama, në këtë çështje dhe në çështje të tjera, por dhe si të tjerë para tyre, Fatos Nano e kush ka qenë, treguan se nuk është se ka ndonjë përkushtim aq të madh ndaj interesave kombëtare, ndaj interesave shtetërore, sa të sakrifikojnë sadopak një gjë që është e dobishme për karrierën e tyre politike, për pushtetin e tyre, pra të sakrifikojnë për interesat shtetërore dhe kombëtare. Sali Berisha e nënshkroi dhe Lulzim Bashën vitin 2009 e nënshkruan marrëveshjen e kufive detar me Greqinë sipas kërkesave greke, për shkak se Greqia i kërcënonte, i shantazhonte me votën e saj për pranimin e Shqipërisë në NATO. Pra Shqipëria në vitin 2008 u pranua në NATO, dhe tani duhet të gjitha vendet, 26 vendet sa ishin në atë kohë të NATO-s antare, ta miratonin parlamentet e tyre këtë marrëveshje. Dhe Greqia ishte vendi i fundit që e miratoi marrëveshjen duke mbajtur pezull, me qëllim që të zgjidhte çështjet prapombetura me Shqipërinë. Në rastin e marrëveshjes stabilizim asociimit zgjidhi çështjen e varezave, po në kohën e qeverisjes Berisha, çështje që është rihapur përsëri sot, sepse Greqia sa herë shikon që mundet të shantazhoj Shqipërinë me një votë të saj në forume ndërkombëtare e përdor atë. Dhe përsëri kemi që Greqia e përdor votën kështu, kjo ka dalë nga Wikileakset amerikane. Nuk është ndonjë gjë. Ambasada amerikane në Athinë, në raportet që bën Washingtonit, thotë që qeveritë greke e përdorin kështu votën e tyre në raport me Shqipërinë, si në NATO, si në Bashkimin Evropian. Tani, Edi Rama ndodhet në të njëjtën situatë si Sali Berisha në 2009, sepse i duhet vota e Greqisë për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian, që quhet çelja e bisedimeve për antarësim. Pra, pasi merr statusin e vendit kandidat, është një fazë tjetër që ta kuptojnë se 95% e njerëzve këtu s'kuptojnë çfarë bëhet fjalë në to terma që i përdorin me kaq lehtësi politikanët dhe analistët. Antarësimi në Bashkimin Evropian kalon disa faza të cilat janë ngatruar me qëllim që vendet e padëshiruara të vënohen sa më tepër që të hyjnë në Bashkimin Evropian ose të mbeten te dera e tij.
Ato faza është çelja e bisedimeve, pra pasi merr statusin e vendit kandidat, ke kaluar në marrëveshjen e stabilizimit asocimit, pastaj statusi i vendit kandidat, pastaj është një fazë e re, çelja e bisedimeve. Dhe hapen automatikisht janë 20 kapituj për cilin duhet biseduar një nga një. Tani Shqipëria ndodhet në fazën që kërkon të nisë këtë etapë, çeljen e bisedimeve. Dhe për këtë Kryeministri Rama e ka bërë çështje personale këtë. Çeljen e bisedimeve këtë vit. Dhe për këtë i duhet të eliminoj mospëlqimet e atyre vendeve si Greqia, për shembull, që mund të verë veten për interesa të saj. Vendet e Bashkimit Evropian ka vende që s'kan asnjë interes dhe e quajnë një rutinë, shikojnë qëndrimin e vendeve më të mëdha, të Gjermanisë, të Francës, të Italisë. Tani, Greqia do sillet, ose po sillet përsërisi në vitin 2009 me Sali Berishën. Po sillet dhe me Edi Ramën, kjo duket qartë. Kjo tablo këtu i tregon aktorët. Tani, problemi është, nuk është problemi, ai shesin Berisha dje, Rama sot, Lulzim Bashën dje si ministri i jashtëm, Ditmir Bushati sot, ai shesin interesat shtetërore dhe kombëtare, kur është fjala për karrierën e tyre politike. Këtë s'ka dyshim që e bëjnë. Pyetja është kush shet më shumë, vetëm në historinë e shtetarëve shqiptar ka një pyetje, një kureshtje, kush shet më shumë, se për t'i shitur. Tani Ministri i jashtëm grek Kotzias ka thënë një fjalë që është e tmerrshme. Ka thënë një gjë që se ka thënë Dora Bakojanis parasja e tij në 2009. Ka thënë që kemi rënë dakord për 12 milje detare. Nëse është e vërtetë, dhe kjo do vërtetohet, se do bëhet një marrëveshje, besoj se do kenë paturpsinë ta kalojnë pa marrëveshje, thonë bëm një korrigjim marrëveshjes aktuale. Se kjo do jetë shumë e rëndë, pastaj kjo do jetë. Dhe për ta ditur 1 milje detare është 1,8 kilometra, 8,52 diçka e tillë, 1352 metra. Nëse është në dakord për 12 milje detare, kufi kjo e ka përcen se parimi është ky. Gjendet një shkemp dhe thuhet kufiri fillon që këtu, përdoret, domethënë interpretohet shumë lirisht në favor të Greqisë, siç e di mirë kolonel Lulzim Bashën që është tani. Interpretohet ligji. Një shkemp që është brenda ujrave shqiptar, bëjnë sikur nuk e shikojnë. Një shkemp aty në ujrat grek, thonë ja ku është një ishull, një shkemp e quajnë ishull e diçka e tillë, dhe ky tani thonë që këtu fillon kufiri dhe shkon 12 milje më tutje në det. Tani nuk besoj se ka shqiptar përveç në një militant i thekurit të dy palëve që nuk e kupton që të dy palët i kanë shitur interesat. Si ai 2009, si ky 2018. Dy palët e qeveritarëve të Tiranës, pyetja është kush ka shitur më shumë. Se marrëveshja e 2009 u bën nul, është zero. S'ka më vlerë, u prish. Në fuqi do mbetet kjo e 2018. Dhe unë dua të rregjë vëmendjen për një burr këtu, për një shtetar 200 e ca vjetëve më parë. Ky është Sali Berisha te Pelena. Të gjithë politikanët e kohës së tij, të gjithë udhëtarët e famshëm të kohës së tij, njerëz shumë të njohur në vendet e tyre, thonë se ai del nga dal po krijonte një shtet shqiptar pa bërbuj, pa përdorur simbole, pa përdorur flamur që ta alarmonte fuqitë e mëdha dhe fqinjet, pa përdorur emrin Shqipëri zyrtarisht, por gjithmonë theksonte që këtu është Shqipëri, këtu janë shqiptarët. Dhe ky burr e kishte pashallëkun e vet nga jugu i Shqipërisë dhe u zgjerua deri në Shqipërinë e Mesme dhe në tutje, me idenë t'i bashkonte trojet shqiptare në një shtet të vetëm, sa të mundte më tepër. Dhe ky burr luftoi jo vetëm për të mbrojtur ato ishuj, por luftoi për të marrë dhe ato ishuj që gjenden pikërisht në ato ujra ku bëhet luhet kjo drama e kufive sot me detar me Greqinë. Pra, Ali Pasha luftoi për të marrë Korfuzin, luftoi për të marrë ishujt jonian, ndonse
nuk mund thuhet se Korfuzi ishte. Nuk mund thuhet se Korfuzi ishte shqiptar, por Ali Pasha nga ana strategjike, ndoshta nuk do ta mbante Korfuzin, po donte të mos e kishin kundërshtarët e tij. Dhe ky burr që ka 200 vjetorin e vdekjes pas 3 vitesh, u jep një mësim këtyre shtetarëve të sotëm të shkolluar me shumë njohuri nga bota nga këto, se si mbrohen interesat kombëtare, por edhe shtetërore. Natën e mirë. Говорит Москва. Говорит Москва.